Drejtuesit më të lartë të shtetit dhe qeverisë së Shqipërisë dënuan aktet e dhunës serbe mbi pikat kufitare në veri të Kosovës. Presidenti Bamir Topi dhe kryeministri Sali Berisha shprehën ngushëllime për policin shqiptar që humbi jetën në ngjarjet e fundit. Ata thanë se interesat e rajonit janë dialogu, paqja dhe integrimi euroatlantik. Më shumë hollësi nga Tirana na e dërgon korrespondenti ynë atje Liriana Golli. Shqipëria zyrtare shprehu sot shqetësim për ngjarjet e fundit në veri të Kosovës. Presidenti i Shqipërisë Bamir Topi dënoi aktet e njanshme të dhunës dhe i vlerëson ato të panevojshme. Ai shprehu besimin se institucionet legjitime të Kosovës do të rikthejnë normalitetin e fatgjat. Zoti Topi tha në një deklaratë publike se mbështet dialogun institucional mes Prishtinës dhe Beogradit të nisur nga Bashkimi Evropian si rruga më e mirë për zgjidhjen e problemeve reciproke dhe forcimin e paqes dhe të stabilitetit në të mirë të integrimit euroatlantik të rajonit. Presidenti i Shqipërisë Bamir Topi tha se Kosova është tashmë një realitet i njohur botërisht dhe sovraniteti i saj është i pakthyeshëm dhe i paprekshëm. Ai shprehu ngushëllim me familjes dhe kolegëve të policit të ndjerën Ver Zymberi që humbi jetën 2 ditë më parë në afërsitë pikave doganore në veri të Kosovës. Qeveria tha nga ana tjetër se po ndjek me shqetësim ngjarje duke i quajtur ato si provokime të rrezikshme të bandave të serbomdhënjve në kufirin verior të Republikës së Kosovës. Kryeministri Sali Berisha tha se qeveria e Shqipërisë mbështet plotësisht të drejtën dhe vendimet e qeverisë së Republikës së Kosovës për garantimin e rendit kushtetues, integritetit dhe kontrollit të plotë të territorit të saj. Qeveria e Republikës së Shqipërisë denon aktet kriminale të falangave të serbomdhenjve në vendkalimet në kufirin verior të Republikës Kosovës, vrasjen e oficerit të forcave speciale të Kosovës, djegjen e ndërtesave të doganave dhe sulmin e djeshëm të armatosur ndaj njësive toksore dhe ajrore të këforit në vend gjarje, të gjitha këto të mbështetura, të frymzuara, të paguara nga qarqe ultranacionaliste të Beogradit. Kryeministri Berisha tha se fantazma e Serbisë së Madhe po paraqet përsëri rrezik për paqen dhe qëndrueshmërinë në rajon, prandaj qeveria e tij mbështet plotësisht autoritetet e popullit të Kosovës, KFOR-in dhe autoritetet ndërkombëtare në Kosovë për garantimin e rendit kushtetues dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës dhe për vendosjen në kontroll të plotë në përputhje me ligjet dhe kushtetutën të gjitha pikave të kalimit kufitar të saj. Qeveria shqiptare i bëri thirrje qeverisë Kosovës dhe qeverisë Serbisë që të ulin tensionet dhe të krijojnë kushte për dialog dhe negociata të barabarta. Shqipëria, tha zoti Berisha, është e vendosur që të jap Kosovës të gjitha lehtësirat rrugore e portuale për të përballuar embargon disa vjeçare të Serbisë për mallrat e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.